Këtu jam lu, jam lu këtu. Më kam lu Afërdita. Pasha Zoti, pash po që Afërdita. Që kjo Afërdita? Që fustonat e njëjtë veç ke knena qelë ke në shpinë. O dola e plota, o këtu në here, se sho që kom pas mihrijen. O në atë ko, po këtu në here që shumë bëjshin mëra ta spotat, mirë fill, qysh ta mën shqip. Shkëshit e një gjerenike, u bëjke spoti kryke. Tash kjo 30 skutera e kallet një kërsh atje, ty që jetu mërdhje deshën të bo spota. Mo më se nesër martë, a je fejume, martu më? A se fejume, s'më. O, që, o krejt vipat që shtë thonë se ty ben rrëkje pa dikën Jo, krejt lirë. Po heqë saj. Tasha për seriozisht ta qish veç jetë dikën e ka, për tërke bukuroshe, për të rëm pa dikën e harro. Jo, be, kjo, nështë ta kopja er, a krovi nuk ka. Ja, a di që është mundësia me najt pa frajera këtu se shumë bukra, s'ka djallë, nuk gëzën kush më ju gjuhe, kje rrin vetë. Pa. O, këshër ma këto të ledekës, o, të olat plasta. A jemi mirë? Mirë, faleminderit. Apo lodhni? S'po të bjem bresh pesh me fol, atje. Nuk po fol atje. Kush kjo Ti për përcjell që veç RTK-n pej tet. Vërtet? Pej tetve aty e qesin veç Hashimin, veç RTK-n pej. pej. Që me mu se Fatma Gylin s'ta lëshen si juve që këshiri kërë. Çake, a ka reklamo. Paj për zëtiron që tam smëjtën. O, zët A mas thirrë me shumti. be kamarierin, Po o, thirrë ti. veç mas shumti që shumë pëlqejnë mëre zët. Që aty nërë sy, po qysh dim, qysh ju vin aty ideja me thonë, ta shtrojnë në rrugën e ta shdrypëm diellën e ju nxejnë në shkëndalte, ku hinë ku dalin në fund kur që heq. Rranj. Që bukurosha misi, o ta ha zemrën të e mirës. Naim? Oj. Qaj? O dolo, nëse për Naimi. A Tere, thirrë. tere, kamarier. Kamarier, o kamarier, kamarier, o kamarier, Kamarier! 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 kamarier. O kamarier! Që, non, kamarier. Shëpedën, Qysh je djalën shapi bën, qysh e shabrati atje krejt mira, për lona shapi bën ja. shëkimër, Qysh e ki bisim me shepe fol mër kështu? Qa keni me hongër? Kem qifte që Bima, bapa, bima, bima e ka koll. A më nesh më mi 2 kila sugjok? Okej. Me veti, je me veti. Okej. Me veti, Ki, ti marrë. shapedën ti? Edhe ke 2 kila sugjok se me nonën, me veti. Dy kila su gjykë me jetë, ja? Dy. Okej, një smetin, një, së dën, smet pejën, thash, mos Më më shërdhëpsha. Zelin. Es mër bojo, es bojo. Mos po të vinë zeni. Es mër jare, es më qafe poshtë familjen. Jare. O, Aj, no, ditim, ha. o, ti shumë ti gjaka Hajt, borxhën. a me t- o ti, a me ta pështjell su gjukin, a me ta dho me veti, Mas shpëtën? pari djalor se ju Gjakovës keni pak problem me gjini edhe me gjuhën shqipe. O ti je po e ti je. O ti e, Qa është? shakimër, po ke gjuhë jo, një Es shapedën, mër, hajt. es mër bojo. Hop, Hajt, a me ta pru filla, ma vonë. Ma vonë, ma vonë, Okej. vjen marrin atje. Hajt, hajt djalë jam se oh. Ku e kam së ti gjaka Ta i thojnë djale çik që po çat dy djali kështu zëm budall. Budall, pa, shumë. Na mirë mi pas tas çika bile i martën ashta dhe nur dalin të mirë, na një nal për veti. Kur se ditë, hey, a, E pse beden ti gjaka borxhën? Ku e ke mësu? Gjakovaçën në pej, pa qysh kem mësu Gjakovaçën? Po ne kom punu në Mendurake, Mahmut Bakallet. Për një me. Po vëlloj në pali leke, po tani kjo ndryshoj jam se boni pare që i ti lek pal. Po. Kom punu, atë në atë kohë kena punu, në fortere, jo si fortere tash bishtin që kash, kurs më në qëtë aty që të se dura. Atëherë më kujtohet forterja me bisht që kash, prej korridor e kthej she vun kështu. Pasha zoti po, më kujtohet se që dukon, po, u kon tjetër dia që i ka më kon tash ju tre aty një botë budallis me krejt, bukra kështu krejt, se po vesh një ngusht e krejt, po, Këtë qura sa dush, po të kallzoj rinia sot, ta di veç, inshallah kena shnosh pëlkuna prej veni, se këtë Ata thiri penon doktorin për analiza, se që te pas ka shkru numrin e telefonit. Pas ki qa thirë. Prit. A dha, a doktor, qysh i kam dol? Si gjithë? E cilat i kam dol ma mirë? Vetë urina, urina qysh? Vetë vetë ngjyrën e urinës. Që më ka dol... Mantijat? Po. Po më falë me konë jam të folën, a? A je doktori ti? Ta filit e kokës. Si jeni trëndafilja? 20 e ca vjeqe? Po, Ama, me pak, ama pak ta filin? për su gjok, diçka po thët. A dhe, ta fel që shije se që i ka asë një numër se mon men se... Je, ka kry shkollën e mesme, po tash pekryn, që ashtu që shpekryn e din edhe vetë. E kum kry mirë. A je dol mantijat? A i keni bo kështu me misha veç ja u keni kallzue? Që të mi na pes që aty, për na pes. Vete për mua. Hajt, trënda, qysh? O të thona i se për. Pë? Jo, bre. Qysh Shuj mërjona? pë? Shuj bre? Jo, jo, ty nuk po them çikës bre, po them shuj bre. O jo ty. Po, Hej, a ki numrin e doktorit bre se të analiza i qova mi bo? Apo më jep një numër? 0 p. Unë e moj me ashtu. Quj bre, jo bre ty qikës. 2 2 2 2 Po, që, hajt, hajt. Që shka i fundit, së s'ma? 0 4 Mos marrë që kreti, unë unë shtash i le telefon. Mi lak, i lak, me një shoqe sa më në Zvicër, smuhet, shkën atje të doktori çdo javë. Ja bojnë analizat që shtojnë në dorë, ja bojnë analizat komplet, veç kepi thet mos i qit, në dorë ja dhojnë. A, a këty katastrofë. A dhe, të këtë që shije ma herë ta e gruja me shami pë. Analiza qysh kanë dalë? Qysh? Ngjyra e urinës, kadife? Po? Ti ule bre, ule se për ty shuj, qysh? Veshka... Shuj bre, je ty qikes. Dhe që të veshka? Gjaku... O shuj bre se nonën si kam dalë keq. Qysh me gjaku nalt, kur se kom pas gjaku nalt. Doktera më jati edhe naj dit me shtu, qysh po thu ti? O kuku për mua Qysh po thu mi më shuj bre, po thu mi mledh bijat sonta? Po mos parë më qisi se na kime deka. Hajt, tung se jem, jem kënaq, valla më gëzove, ta hong dreqi shkollën që ke krye. Hu boje lahper. Mirë, ja ke po bërë, ma. Lahper. So kredi kejt një kja. Ka dol sheqeri, ku më redit jaj veç do gjak ma murëm, ka dol aje nalt, e nalt, kejt, pas ka dol nalt, veç penzioni i pësht. O kamarier! Urdhno? A bo që ta si gjëk? Po, që tu i prit kesh, thash që po vini me marrë. So, a jenë 2 kila? Po, po, i mota. Na ima ki vokë se rajnë A? Vokë, a ki? E jo s'kam. O dola të losë, kështu është simpatik që e kisha pasë Për që plak. mirëjes është. A? Për mirëjes. Qa ka miri, grua? Grua. Ti... Ha? Në teren hahet, ku, i mirë është. A? Në teren hahet, pa përzhit. Po i tjerën se të lak, të lak që që nuk ha, po ta Hajde, po I tjerën farë budallice. Hajde, ta që na jem të. Farë budalle. Atmosferë e bukur, atmosferë plot gaz, jemi rikthyer në këtë tavolinë të debatit e të relaksit Adelina Tahiri. Si je? Shumë mirë, këtu pranë juve, sinqerisht po ndjem shumë mirë. Edhe një herë mirë se ke ardhur Mirë në se ju spektaklin këtu Odeon në Radio Televizionin 21. Çfarë po bën Adelina kohëve të fundit? Ëm, Kohëve të fundit, ëm, më konkretisht, ëm, është një lajm që ka dalë shumë shpejt nëpër ë, media dhe pse unë nuk kam dalë, është hera e parë ekskluzivitet që unë dal në emision dhe tregoj, jam pjesëmarrëse e Dancing with the Stars në ë, Maqedoni, kam qenë pjesëmarrëse në Shqipëri, ku mora çmimin Të e kemi produksionit ndjekur. dhe unë ë, përfaqësoj shqiptarët e Maqedonisë, të Në Kosovës e Dancing with the Shqipërisë. Stars në Maqedoni. Po, dhe do të jem pjesëmarrëse, besoj që publiku do të më përkrah dhe unë besoj që s'do t'ja marr fytyrën. Ë, do- do ta bëjmë një pakt. Shumë shpejt do na japish numrat e telefonit ose do të Po, do gjejmë të dalën zgjidhim dhe shumë shpejt dhe unë do të jem, ne do të do të mundohem bëjmë të tifo informoj. edhe përmes emisionit për Po, juve. patjetër, unë besoj që do ta kem përkrahjen, se do të jem e vetmja shqiptare që do t'i përfaqësoj dhe t'ju tregojmë të tjerëve se ne shqiptarët kemi kvalitet dhe dim të shfaqemi dhe të, sfe- dhe të servojmë diçka shumë bukur. Si zgjedh këngët dhe projektet e veta Adelina Tahiri? Ë, sigurisht që është shumë problem shija e njeriut, sepse ne këngëtarët sidomos ë, kur marrim një këngë është shumë përgjegjësi e madhe, sepse unë personalisht për veten tani po flas, kur shkoj në studio dhe ndëgjoj një këngë, më pëlqen shumë dhe ndalem mendoj them, a thu do t'i pëlqen publikut, se sado pak ne këngëtarët mundohemi të punojmë për stilin ton, por ne këndojmë për publikun, nuk këndojmë për vete. Unë kam këngë cilat kam këngë cilat ë, vërtet ë, i kam i kam ndje shumë dhe ato këngë që mua më kanë pëlqyer personalisht dhe i kam ndje më shumë në studio, ato këngë më kanë dalë më të suksesshme. Adelina do të të pyes kështu. Ë, ka tre gjëra në jetë që kanë vlerë të pafundme, familja, dashuria dhe miqësia. Sa jeni miqësore me njerëzit ju? Ë, them sinqerisht jam shumë miqësore, ë, jam shumë dashamire, i dua njerëzit rreth meje, i dua ë, publikun tim dhe. Unë gjithmonë jam mundu të jem afër njerëzve të, të mi, të jem afër familjes, jam shumë e lidhë me familjen. Pikërisht sa jeni familjare? A jeni brenga e familjes apo zgjidhja e problemeve të familjes? Ë, të dyjat. Ë, unë kam dhe motrën e vogël, kam dhe vllaun e madh dhe vllaun e vogël, po unë dallohem nga dy tre fëmijë se unë jam më shumë e lidhur me familjen. Nuk e di arsyen pse, ndoshta pse ë Jam më e madhja dhe mundohem familja gjithmonë të më kenë afër vete. I njëjti problem ndodh edhe kur shkojmë pushime. Unë kur është bëhet fjalë që të shkoj me shoqëri, babi fillon qan. Them babi s'po shkoj nuse. Edhe është punë që jam vetë emotiv dhe mundohem të jem më e afërt. Është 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 punë karakteri, nuk ka të bëjë me asnjë gjë tjetër, po ne femrat zakonisht qikat e babit e të mamit ma shumë jemi të lidhët me familje. Jeni e dashuruar Adelina? Për momentin jo, të them sinqerisht, në momentin që do të jem e, e dashuruar, nuk ka aty asnjë të keqe për ta deklaruar. Dhe jemi njerëz, sidomos dhe unë femën, dhe më takon ta kem një mashkull, jam 20 vjeçe, dhe besoj që do ta gjej dhe do ta deklaroj. E din pse? Kur ju sheh njeriu sa e bukur jeni, I kujtohet gjithsesi ajo, një nane i duhen 20 vjet për ta rritë dhe edukuar një djalë të mirë, të cilin ti për 20 minuta e bën budall. S'dihet asi. Ë, ndoshta ai mu më bon budall, se boj unë ato. A ke Facebook? Po, kam Facebook. Mirë. Kur fejoheshin qikat këtyne here, na dhurojshin llokume. Ju të rejat kur po fejohni, djemve të ri, po ju dhuroni ka një të bllokume. Do ta dëgjojmë këngën më të re të Adelina Tahirit. Kush e ka bërë? Këngën e ka bërë një kompozitor që kam punu në fillimet e mia dhe unë kam shumë respekt për të. Është Robert Bilbilov me tekst të Avni Çailit dhe këndoj vetë unë Adelina. Me tekst të Avni Çailit, Adelina Tahiri për ju shumë duartrokitje.